Natyrisht që pensioni social që kemi ne është i vogël, nuk diskutohet. Por ama skema që ne kemi është mbulimi universal, pra ne nuk lëm asnjë pa mbuluar. Tjetra, kini parasysh që duhet kujtuar se gjitha këto janë shumë të mëdha. E njëjta gjë është për shëndetësinë, por nuk duhet zgjatem këtu. Sigurinë shëndetësore, shmangin sigurinë shëndetësore. Janë aty rreth 500 milion të tjera, pra janë rreth 1 miliard, 1 miliard euro në total afërsisht, që çdo vit buxheti i shtetit i nxjerr për pensionistët dhe për shëndetësinë, për të mbuluar gropën e madhe të viteve të kaluara pa reforma, të viteve të kaluara kur u morën u shkatruan të gjitha, u vuzjarrit të gjithave dhe dolën njerëzit në pension nga 40 vjeç dhe nuk kanë dhënë kontributet dhe s'ke si mbulon, të viteve të kaluara kur njerëzit ikën dhe tani kthehen këtu pensionist nga Greqia, mbas i kam punuar atje 30 vjetë, thëmë, po mirë, më ka që dhe pensionin mua, për më falë, po s'ke qënë këtu, qënë atje. Dhe prandaj ne e gjetëm Shqiprin me një marveshje, sa ishtë nësëllit, një apë dy? Një marveshje, do më dhënë, 23 vjetë, një marveshje këshën bërë për pensionet e gjithë shqiptarve që ikën jashtë. Se po të kishim bërë afro 20 e kusur marveshjet që kemi bërë ne në 10 vjet, të kishim bërë kohë më përpara, nuk do kishim të situatë. Se do vija i pensionisti, pa tjetër do vija i nga Greqia, e do marri këtu edhe kontributet që ka dhënë atje. Dhe anasjetas, qka ne arritëm me Italinë, që ishte një nga 12 vështira. Pra, ky është i gjithë një proces i imponuar nga faktor objektiv. Nuk është çështja a do, a s'do, se s'ka kryeministër në botë që nuk do të rrisë pensionin. Dhe nuk ka kryeministër në botë që nuk të ndohet nga ideja të rrisin pensionet, se këta janë vota. Mirë po, të bësh këtë, pa menduar është njësoj si t'i hapësh një grop tjetër Shqipërisë, më keq se ajo e piramidave. Dhe të gjithë këta që dëgjoni ju, të gjitha moshave që ju shfaqen, nga ata që ju i dini me dhëmbë dhe mballë, dhe nga ata që janë akoma me dhëmbët e qumshit, janë të gjithë produkte të politikës piramidave. Dinë bëjnë vetëm piramida. Ndërko, ju e dini shumë mirë, në vitin 2022, ne kemi dhënë 3 bonuse përveç pensionit, nga ndikimi i luftës në Ukrajinë, etj. Etj. Kemi dhënë, po ashtu, plus dhe bonusin tradicional. Dhe ju e kujtohet shumë mirë se ju keni qënë dhe nuk, jo thjesht keni qënë këtu, si që janë shumë tjerë, po që e kanë kujtesën e shkurtër. Po ju keni qënë këtu dhe keni qënë si gjithmonë të vëmëndshëm. Ju e ju është bërë koka daule, kur ju dori dikush dhe ju thatë do ju japë lek të bleni një gjelë në fund vitit. Kujtohet apo jo? Do ju japë lek të bleni një gjelë deti. Se Shqipëria dha ka ndryshuar shumë dhe juve ju ka ardhë dita të hani një gjelë. E kuptoni tani nga e kemi nisur ne. Ne e kemi nisur nga kocka e kofshës të një gjysma gjeli në 2013. Për të vazhduar me disa gjëra që ne i bëjmë qysh prej vitit kur kemi filluar reformën energjisë. Ne kompensojmë çdo muaj çmimin e energjisë për pensionistët e vetmuar dhe për këtë arsye për pensionistët kryefamiliar ose pensionistët vetëm, që janë çift pensionistësh, fatura e energjisë nuk është ajo që është për tjerët, sepse aty brenda është qeveria që
paguan. Dhe shuma totale është e rëndësishme që e mbulon qeveria. Po ashtu, do me thënë, një çifti pensionistës, që da tem me fjalë tjera, së ju dini mirë llogarit, 175 kW energjie ja u blen shteti. Të gjithëve. Kjo nuk futet tek pensionet, por kjo është mbështetje. Tani, kanë ndodhur shumë gjëra pozitive në këtë periudhë. Prandaj jemi këtu ne sot që mund ta bëjmë të bisedë me ju. Unë kam thënë gjithmonë, pensionet janë ajo guri i fundit i këtij muri për Shqipërinë 2030. Por ama e kam thënë kompar, do të na duhet kohë, do të na duhet kohë, do të na duhet kohë. Tani jemi në momentin kur kemi filluar të shohim mundësi. Dhe do fillojmë t'i ndajmë me ju këto mundësi. Por ama duhet të jemi shumë të vetëdijshëm se çfarë po bëjmë gjithë bashkë. Se kemi nevojë për solidaritet madh në këtë përpjekje, jo për të ndarë çka kemi në buxhet. Po për të mos lejuar që mira, dhjetra mira njerëz, njerëz normal, njerëz që janë rregull me ligjin, njerëz që i shef të marrin sysh sa të mirë veshur janë të mos vjedhin pensionet tuaja çdo muaj si një gjë që është normale. I merë punëtorin dhe i thua, vla, paga jote është 600, 700, 800 euro. Po unë do të t'jap 400 me bankë, e tja do t'jap në dorë. Se kështu është më mirë. Dhe ky njeriu vjen pastaj tek ajo që tregoi zëvendësministria. Del në pensioni, vjen pensioni të dore, për që është kjo pension? Dhe nisa në kesën të astriti, më keni logaritur nga bim pensionin. Dhe a i me të vetën është në regu, se të dore, për që më del logaritja, se unë kam marrë shdo muaj 600, 700, 800, po themi. Shqim më del kjo këshu. Mi po, ashtu del ajo, sepse të astriti, fletoria të regon ato që ka kaluar a i me bank, se nga ato që a i ka kaluar me bank, janë marë të këfondi e astritit t'jave pensionin. Ato të tjerat, ti bëjnë mirë ati që i ka fituar, se i ka merituar, i ka marë me djerës, por nuk vlenë më për pensionin. Kjo është grabitja e madhe. Ky është kollaj lëku i madh me cilin sot punëdhënësit dhe punëmarësit e trajtojnë të çështjen.